Me emër Zotit, Mëshirusit, Mëshirbërësit. Feja është mendja, kush s'ka mend, s'ka fe. Dhe me të vërtet, si kur mos ishte mendja, libri njësis do t'i ishte një radhur i mbushur plot me keqkuptime të papërsosura. Unë uroj dhe përkëzoj për ndërtimin e një shtëpie monoteiste në Berlin, e cila do të jetë simboli i paqes, i mirëkuptimit dhe i dashurisë marrëveshjore.